Pyetje për Hoxhën Ramzin. Si të bëj davet në shtëpin time duke e ditur se ata janë pa namaz dhe janë pa njohuri në fe? Allah e shpërbleft. Kjo është duke më rëndësi shumë se njeriu në ditën e Kiametit më shumë ti do të thotë awwalu ma yuhasabu al-'abdu yawm al-qiyama sala, llogarinë e parë çka do të hapë robi në ditën e Kiametit është namazi. Dhe puna më e madhe për vëllezërit është që familjen e tyre me thirr në dinin e Allahut, në besim të pastër dhe në kryerjen e këtij krye ibadetit. Ibadeti më i rëndësishëm, Allahu Azza wa Jalla në Kur'an ka thonë: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." Dhe urdhëro thirr familjen tënde në namaz. Wastabir është ashtu, do të thotë ka përmend Allahu Azza wa Jalla dhe përqendrohu në te. Ka thonë, nuk ka thonë wasbir. Duro dhe tamam, wastabir, do të thotë përqendrohu shumë në te. Aleha, do të thotë, që ti vazhdimisht të thirish prindin, vllahun, motrën, familjen në namaz. Dhe kjo është që njeriu nuk duhet dorëzohet se ky dini i Allahut nuk është për një ditë dhe dy ditë, po vazhdimisht. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thirr familjen e vet, kanë thirr sahabit dhe ne duhet vazhdimisht se ajo çka është më e shtrenjta është daveti në veçantë mi thirr familjen tënde, prindërit e tu, e ato pse kanë ignorancë dhe ty Allahu azza wa jall ka dashur, ka udhëzuar. Edhe ti duhesh më mundu me udhëzimin tanë mja vëzbut zemrat atyre edhe me qetë metod që ti t'i futesh në zemrën e tyre që t'ja bëjsh të ambël. E jo mi thonë më njerë më janis të prapë, ko gjehenem, ko ketë, ko atë, po prindi është prind, duhesh me gjithë. U do ila sabili, rabbi kebil hikme, u alma u adet el hasene. Thotë Allahu Azza wa Jalla, thirë në rrugë të Allahut më ursi dhe diskuto me ta si, me butësi dhe në thotë. Andaj, vllai i nderuar, do të thotë, kjo është shumë punë me rëndësi dhe nuk duhet të ndalet askush, po nëse ai është ignorant prindi ose vllau ose motra dhe ashtu me radhë, e jotja është që ti mos ndalesh, po vazhdimisht bën lutje se nuk mjafton vetëm me thon falë namazin. Po ngrihun mes natës në veçantë në këtë muaj të Ramazanit dhe thuaj o Allah, drejtoj prindërit e mi ka rruga e xhairit, ka rruga e kiblës. O Zot, fytyrat e tyre bën nasip më të bën sejdë ty ya Rabbel Alamin. Inshallah nëpërmjet lutjeve dhe davetit që e bën ti, inshallah do të ketë të thirr dhe inshallah zbuten zemrat e atyre dhe Allah Azza wa Jalla i udhëzon dhe i bëjnë sejdë Allahut. Edhe pse ka rregulla dhe porosi të shumë dietarëve në lidhje me këtë, mirëpo çka është më rëndësi, do thotë njeriu nuk duhet dorëzohet në veçantë fëmia ndaj prindërve dhe familjes së vet. Duhet jetë vazhdimisht i papushum duke e thirë familjen e vetë ose thjesht tonë. Duhet me pa familjen e vetë në zjarë. E një njeri i cilë e shef familjen e vetë në zjarë, qka duhet me pa, duhet me mundu me në zjerë. Deri kur, deri sa ta në zjerë pizjarit. Andaj njeri u vazhdimisht duhet me mundu se kjo është prej ibadeteve më të rëndësishme në të cilën në ka porosit Allahu subhanahu wa taala, na ka porosit Muhammed Mustafa alayhis salam dhe ka vleft të madhe në dinin Islam. Andaj do të thot pa pritur ose pa ndërprer duhet mos më dorzu, po më bë Allahu të lutje dhe më marr sebepet, më uzbut zemrat dhe më bë davet familjes tuaj.